e bën më sigurt në çonin venancore. Fash, tani do shikojmë atë në venancore, shumë gjatë Gunnarsson. Ka si një këndore, ha? Janë shumë të rrezikshëm. Shikoni, ky është motivi që keni kaq shumë lëtar tek zona. Dhe asnjë pranti, gjithë janë të tutë e zonë, se të gjithë presin Kosimin, që vjen në dorë. Qani ka fituar dhe luftim në ero. Êshtë aty Topi, dhe Topi, shko në rjetë, është i reku të goli, shënojnë instantezët. Pjor Rason. I mandika. Kosimi është i mehas. Kokëtiti për kokë, zhjonë kuadrat. Ishte cana, askur se preku, thota e gjyqtari, i bërë fundore. Asuma për shkushtari deshës. Nuk e godet cana. Kukeli. Për Mehan. E koka i për para. Mirë tek Sadiku. Qojmë. Sadiku. Nuk në shot topin. Kosimi fort ka ardhur aty. Askush nuk desh. Gjet punë të këtë tjetë dhe vjo. Topi është të rëmuj. Qfa shoci? Topu. Provojnë peti me ty. Ka pështu dhe se ka i preki me dorë, por do shta përsi dhe të natë drejt apo jo. Lila. Gjithman Lika, i qëndë, burin Kukili. Andi vjene vaprorë kërën e majtë, por të është topi, pas pinë së brojtë, Lila, është topi në qëndë, jo, nuk e bëjtëm të Sadiku, të qënë e rjetë, topi në vënga Lila, pas të loja, mjetë me aty është momentin, të qënë e tani. Dafku, Kosimi, në rëmuj, vire topi gazona. Burku dhe njerë, me një gotitë në fytyrë, gjyqtarët ose jo, vazhdojnë loja. Në një vënë e asore, tani më qojë momentin. E, pa dhe është mirë. Sadiku, Meha, Sadiku, Meha, i regu pozicioni, Meha, është në zonë, Kosimi, është të dy dhe, e të dy dhe, e të, Qani, përdoj, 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 miq, përdoj, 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 e të, Qani, në feskje me stafa, parasimi dhe një. Sa shumë ratulli e Romema, dhe sa shumë vonua. Shako, e thamë që me pot një poshtë, mos shkëm të kloja Islandës, ne gjithmonë do rizikojmë për para portën. Këtë top duhet polit, shumë e thjeshtë. Parse e kje rrugën e njëtë, se fka Qani, mre kulloa shumë të fojek, kombinimi, po të shikori Maksori që nga fëndimi ishte i mre kulloa shumë, që nga luet e topit, që atje ishte i mre kulloa shumë aksionit. Kombinimet perfekte, mea, asistin, rjeta. Naftin e ti. Vete aty, Qani. Sadiku Gotitja, ka kushtuar! Haldroson, qëfar zgjati! Lila. Bulku fiton apsirë. E lëdhe prapa këmë stanët i që provet i pënde falë. I Kosimi është i fort, është aty topi, ka Gotitje! Jesht! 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 Duhet arisho për të kuptuar se si Odisej Roshi nuk gjeti kuadratit. Për të ardhën keq. Për të ardhën. Jetë minuta lojë ende. Pashtim të timin parasimi me një, janë i sandetën të këporta jonë. Për të këtë tja! Dhe qëfar goli! Ka shkuar në rjetë topi e pa besushme.